Ambasadori amerikan Yuri Kim përcolli një mesazh të bukur për ruajtjen e trashëgimisë kulturore në Shqipëri, ndërsa ndoqi punën për restaurimin e kalasë së dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Diplomati amerikan mbante veshur një palto, ku në gjysmën e saj ishte qëndisur mozaiku i bukuroshe së Durrësit. Ambasadori solli ndërmend se Durrësi pas tërmetit ishte qyteti i parë pas Tiranës që vizitoi kur mbërriti në Shqipëri 2 vite më parë, ndaj fjalët e para i kishte për viktimat. Për atyre ditëve, Kim theksoi se gjurmët e tragjedisë po zhduken, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë 800.000 dollar për monumentet e kulturës. Këto monumente qëndrojnë si dëshmitar të historisë jashtëzakonshme të kulturës së Shqipërisë. Kushdo që vjen në Shqipëri ka patur mundësin të shikoj dhe admiroj trashëgimin tuaj. Ne jemi krenar si ambasad që të jemi pjesë e kësaj përpjekjeje rindërtuese. Pavarësisht nëse bëhet fjalë për të ndërtuar apo rindërtuar prej rënojave, jemi të kënaqur të mund të jemi me ju në këtë proces hap pas hapi. E shoqëruar nga homologja suedeze, ambasadori amerikan ndoqi ringritjen e një pjese të murit të kalas. Durrësi ishte në epiqendër të tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019, që la pas 51 viktima, qindra të plagosur e rënoi mira objekte. Mes tyre ishin edhe 8 monumente kulture të dëmtuara dhe 4 prej tyre të klasifikuara si objekte me risk të lartë.